Rjeti laboratorik Intermedica është vlerësuar me çmimin investimi vitit në fushën e mjekësisë. Ceremonia organizua nga dhoma e tregtis dhe bashkia e Tiranës për vlerësimin e promotorve të ekonomisë së vendit. Në fushën e mjekësisë laboratorike shkon për kompaninë Intermedica. Çmimin e emër të Intermedicas u tërhoq nga doktor Vasil Lajo, i cili shprehu falënderimet për vlerësimin ndaj rjetit laboratorik më të madh në vend, i cili sipas tij sot është partneri besueshe me 320 laborator. E vërteta është jemi prezent në pothuajse të gjithë Shqipërinë, kemi 320 laboratore bashkëpunues sportit Intermedica, vetë ka 38 laboratore në Tiranë, të gjitha janë të lidhura online me njëra tjetrën, pikërisht me këtë biologji dhe me bioteknologji dhe me sistemet LAS, janë sistemet smart, që janë të lidhura. Të gjitha neve i downloadojmë deri në mejën në Amerikë, që shojmë për fërë analiza për në Greqia, apo në Italia, apo në Gjermani, bashkëpunës të cilët pasi e kanë testuar Intermedica, ka parë që ka një partner të besueshëm për të justifikuar bashkëpunimin e tyre, sepse ka një emër dhe duhet të gjejnë po të njëjtin emër në Shqipëri. Pra duhet të kenë ato fjalën e famshme latine, simili simili të skurat. Pra i njëjta me të njëjtën të tjetër. Dhe ne jemi krenar për këtë që jemi të barazuar, ose trajtojmë si të barabartë me shumë laboratorët e Europës dhe Amerikës. Intermedica, laboratori më i madh në vend, sjell për herë të parë në Shqipëri teknologjinë molekulare më të avancuar të biochipsave, realizuar nga bashkëpunimi i kompanisë britanike Randox dhe asaj gjermane Bosch. Diagnostika molekulare është targeti kryesor i rrjetit të laboratorëve të Intermedicas. Ndaj dhe analizatori Vivalytic është tërsisht i automatizuar për detektimin e personalizuar dhe në të njëjtën kohë me multipleks të 10 patogjenëve të sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, të sistemit urinar si dhe të traktit respirator. Mbrëmja Gala bëri bashkë biznesmen të fushave të ndryshme të infrastrukturës, teknologjisë, financës dhe ndërtimit, prodhimit vendas e të tjerë, të cilet u vlerësuan për standardin, cilësin dhe përgjithshmërinë në treg.